janë të vulosura, janë të vulosura, janë protokollimet. Pra thonë që endës se ka bërë dhe jo, pa din, dhe më thonë, veç, kështu e ka thënë deklarativisht. Nuk e di edhe pse, pse kam, zotit Tahiri më më tha, debatin e kalum se prokurorit i ka përplas për ftyre, si ju argumente, unë për ju siguroj që s'kam qenë të prokurori, për këto, kam pas për qëllim të ju të regoj qytetarve se është keqë përdor paraja publike. A ju ka qenë qëllimi im, si kandidat për kryetar komune, të tërhek vëmendje në opinionit se këtu e mbot dy dame. Në ne, do me thonë, nuk jenë realizu projektet e premtume që u përmend tregu i gjelbërt, mandej minjera në Dubos, mandej shumë punësime që i ka përmend, shumë e shumë projekte që i kemi përserit, s'po kam dëshirë para qytetarve, por une kisha pas dëshirë që me pa ditë zotit Tahirë të balafaqohë, minë se kam argumente shumë, do me thonë, i kam dokumentet, aj, këto nuk janë shpifje, thjesht janë argumente, në vjenë keq që ka ndodhë kjo, nuk është dashtë me ndodhë, në me thonë karjerën e Zotit Tahiri, se ka pas një rast të tjash zakon shumë me qenë një kryetarë shembol, vërtet ashtu që kanë pasqyru disa, po realiteti është kretë ndryshe, se ka të gjetura shumë të mdha dhe ka të gjetura për prokurorën. Ok, një koment edhe nga ju rreth vandalizimit të posterve të juj, Zotit Tahiri e dha sqarimin në studio. Edhe kjo ishte një akt, për fatë mirë nuk kemi pasur shumë të tilë, është normalizu jeta politike, bukur shumë, i kemi këto që, do thëtë, taksat e mija nuk i mërë sa mija, akuzat kanë shku drejt LDK-s, LDK-ja distancohet dhe thotë se nuk merret me fushat negative, ju akuzon ju se po merret me fushat negative online. Edhe une jo. Edhe unë duat jem shumë i sinqert edhe besoj shumë që LDK-ja nuk merret me fushat negative, duat t'i ndoj me gjonat qartë. Nuk janë LDK-ja është Gjafer Tahiri, do me thonë se e ka pa që e ka hum për krahin e qytetarve. Personalisht për mu nuk ka që ka me thonë se edhe në debate i këmë thonë folë për kandidatin, për Ferit Idrizin, kjo zakonisht ka folë për partinë. Une nuk paguj fatur të kërkujna, une përzigjen vetëm për veti personalisht. Kjo ledo dhe njerë me antipropagandën që kene thënë se po ju bëhet juve duke e përmendur emrin e Samir Shtaupës. E ka përmend emrin, une këmë sharu para opinionit qytetarë, do me thonë se i përzigjen, do me thonë qytetarëve të vushtris, i përzigjen ligjet, do me thonë këto këmë bo me betim, më ka shti me bo betimin para ku e ju në ku në kur të marë mandatin dhe ju në betu kështu. Edhe besoj që jam sharu me qytetarët e vushtëris për këtë qështë e mirë, po kjo e prish e mazhin e demokracisë në vushtëris, sepse qytetaria vushtëris vërtet është e emancipume, madje, madje, unë ju kërkoj falje që në një debatë, jo që kam qenë nervoz, po e kom ngrit tonin, përshkak se e kisha të vështirë me marë fjallin me folë. Në me thonë prej reagimeve të Zotit Tahiri për ndryshe që qytetarët e vushtëris e duhet paqen edhe janë shumë pasur. Kjo prishin mazhin, do me thonë nuk jo marrën me këta shumë, po nuk i bëndera Zotit Tahiri, sepse...